Gjykata e Elbasanit ka vendosur lirimin me kusht nga burgimi të ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, i cili ishte dënuar me 3 vite 4 muaj burgim për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Ky vendim erdhi në një kohë kur Tahiri kishte vuajtur gjysmën e dënimit, ndërsa pjesën tjetër prej 1 vite 8 muaj e 15 ditë do ta kryej në banesë. Sipas vendimit të marrë nga gjyqtare e Elbasanit Matilda Fetau, shkaku kryesor i lirimit me kusht ishte bashkëshortja e Tahirit, e cila për shkak të gjendjes shëndetësore nuk mund të kujdesej për fëmijët minoren. Dhe për këtë arsye, kujdestarinë e fëmijëve duhet ta kryej Sajmir Tahiri. Shkaqet që ndikuan në lirimin e tij i ka dhënë edhe avokati i Tahirit, Max Haxhia. Vepra për cilën është dënuar kërkuesi duhet të jetë rrezikshmëritë të ulës shoqërore, kuptohet që është dënuar për shpërdorim detyre. E dyta, vetë personit paraqes rrezikshmëri shoqërore të ulët, kuptohet që ministri i brendshëm në këtë rast s'mund të pretendohet që ka rrezikshmëri të theksuar shoqërore për këtë vepër. E treta është t'i ketë ngelur më pak se 2 vjet. E katërta të ketë fëmijë të mitur në ngarkim, që i ka 2 fëmijë. Dhe pesa është një bashorti që është Sajmir Tahiri, duan nga i sëmundje që kur i kapin krizat, sëmundje cila është dhe konkluzion është arritur me aktin e ekspertimit mjekoligjor, të jetë në pamundësi për të shërbyer fëmijëve. Sajmir Tahiri u mor në hetim pas përgjimeve të bëra nga drejtësia italiane për grupin e Abilajve që merreshin me kultivimin dhe trafikun e kanabis sativa. Në fund të procesit, pavarësisht dyshimeve për implikimin e Tahirit në krijimin e kushteve për trafikun e drogës, gjykata e krimeve të rënda e gjeti fajtor për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Akuzë të cilën vet Tahiri për asnjë moment nuk e pranoi, por pa mundur dot t'ia provojë drejtësisë. Nuk je trafikant, nuk je kriminal, nuk je pjesë një grupi strukturuar kriminal.